Unë e kam ndjerë në kurizin tim duke qenë njëri publik, se sa çfarë të bëjnë njerëzit kur ti hedhë, ti e hedhë dhe po e marrin po për shkak të komunitetit. Po, po. Dua një përgjigje shumë të sinqertë. Po. Me që jemi në rrjetet sociale dhe ngacmimet që ndodhin. Po. Të ka ndodhur ndonjëherë që të ngacmojnë në rrjetet sociale? Pavarësisht se ti ke qenë një figurë shumë për hir të së vërtetës nuk më ka ngacmuar as në rrjetet sociale as në rrjetet reale. Për arsye se jo, po them se në rrjetet sociale e gjen guximin, ja, ja do ta them. Mund të jetë pa fotografi me një emër të çuditshëm. Për arsye se ti e mendje hapur dhe nuk e ke. Jo vetëm aq, jo vetëm që unë e mirë kuptoj, po unë mendoj që të tërë duhet jemi mendje hapur sepse ngacmimi është pjesë interesi. Interesi, po. Qoftë kur është negativ, qoftë kur është pozitiv. Nuk paska pa Jo, nuk më ka, e di pse Flor, jo për të treguar moraliste se ti e di që e kam shumë në moralin, po këtu tani në mëngjes duhet i bëjmë njerëzit të pak optimist, për të kuptuar një gjë. Çdo njeri i bëri pesimist nuk do ngacmoj njerëzit vetëm. Jo, po mirë tani un kam pushkoj drejt 60-tave, s'ka nevojë të ngacmoj njerëzit, se jam gjaj ngacmuar në kuptimin e jetës, i kam kaluar gjithë sfidat. Po në kohën time, po them tani, në kohën time, mënyra se si të ngacmonin ishte shumë fine dhe shumë elegante. Në kohën tuaj dhe në kohën ku unë jetoj bashkë me ju, mënyra është shumë e drejtë për drejtë dhe shumë boring, e rëndë, për arsye se... E rëndë e mërzitshme? E mërzitshme, sepse duhet jetë shumë elegante për të arritur, për të hyrë në bashkë bisedim. Ngacmimi është atëherë kur ti nuk ke mundësi të hysh në bashkë bisedim. Dhe këtu është problemi se si mësojmë. Këtu është se më pyete cila është gjëja që nuk funksionon dhe pse nuk kanë funksionuar. Po pse? Më kohë më përpare, nuk ka pas ndodhur kjo që ky fenomen që po ndodh. Ky fenomen i përmjekjes.